Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari sot ka vizituar Spitalin Klinik të Tetovës, ku ka inspektuar investimet që janë bërë në 100 ditët e para të punës së tij si ministër. Taravari tha se në Spitalin e Klinikës të Tetovës janë bërë investime të shumta, si dhe njëkohësisht, siç theksoi ai, veç se kanë filluar që t'i mendojnë edhe planet për vitin e ardhshëm. Ndërkaq, paralajmëroi edhe për ndërtesë të re, por për këtë të fundit tha se do ta promovojnë kur ta kenë gati projektin, si dhe buxhetin. Unë mendoj se në Tetov ka pas investim aparatesh dhe do të vazhdojnë edhe deri në fund vitit, edhe vitin e ardhshëm në bazë të kërkesave që i bën, drejtoria. Unë s'mund t'i di gjitha spitalit çfarë kanë prioritet për aparature, po çfarë do të qoftë që të kenë, e them posaçërisht prioritet do të kenë Tetova dhe Shtipi. A i gjithashtu tha se për 100 dit kanë realizuar shumë gjëra, por shtoj se një makineri e mediumeve dhe portaleve janë munduar ta defokusojnë. Mes këtyre, theksoj që deri në fund të vitit pritet që të jepen vendime për të gjithë punonjësit të cilët janë me kontrata. Me kontrata jo vetëm në Tetov, po në gjithë Maqedoninë janë 2500 punonjës shëndetësorë dhe besoj dhe do të mundohemi deri në fund vitit s'paku gjysma e këtyre punonjësve që janë me kontratat marrin vendime, kurse për vitin tjetër, besoj se edhe gjysmën tjetër e cila do të mbetet.